përdorimi i barakalimeve të kapuara në drejtim të mjetit, përdorimi i pije alkolike në drejtimin e mjetit që është për fund javë, por edhe vetë ditë të zakonshme. Shërbimet e policisë rrugore në qarkun Durrësit janë të instaluar në gjithë akset për menaxhimin e trafikut. Për çdo problem që do kenë, drejtuesit e mjetit njoftojnë numrin e policisë 112 dhe të denoncojnë tek komisariati digital. Për pushtuesit që vijnë, sidomos ditë premte, shtunë dhe diele, mund zgjidhin rrugë alternative, sidomos në kulmin e trafikut, siç është në mazditë në kthim, pjesa e Plepa Golem. Gjithë pushuesit që shkojnë në këtë pjesë për pushime mund të orientohen në pjesa Golemit, mund të futet direkt në autostradë dhe të bëjë kthimin dhe kalimi i Kavajës dhe të futet në autostradë për Tiranë. E kanë shumë më të lehtë sa të futen Golem Plepa rrugë dysore. Por edhe pjesa Amalit Robit, rrugë dysore mbi kalimin i Kavajës drejtim të rikthehen te mbi kalimin i Kavajës drejtim Tiranës, sepse na lehtëson edhe trafikun rruga dysore Golem Plepa është rrugën ngushtë me gjithë shërbimet që fusin motorrat e gjitha për parakalimet e kështu, por prep aq ngarkesë mbahen edhe kështu. Prandaj pushuesit duhet zgjedhin rrugë alternative, sidomos në kthimin drejtim Tiranës.